Të nderuar miq të ungjillit të dashur vëllezër dhe motra më Krishtin ja kemi së bashku në takimin tonë për ditën e mesazhit të ungjillit të ditës. Jemi në datën 6 Mars dhe kisha në ortodoxe në afrund lexojmë nga libri Fjalëve Turta kapitulli 3 vargu 34 deri në fund e kapitullit 4 vargu 1 deri në vargu 22. Do përqendrohemi vetëm në një fjalë të urtë në kapitullin 4 vargu 10 ku dëgjojmë. Dëgjoj birim, pranoj fjalët e mia dhe vitet e sate do të shumohen. Jurti Solomon thot që prindi duhet ta edukoj fëmijën e tij që në stadin fëminor madje edhe foshnjor, sepse pavarësisht se fëmia nuk mund të kuptojë të gjitha uh, ato çfarë i thot prindi për edukim, prap fëmia ato çfarë dëgjon dhe shikon uh, i përjeton dhe ato mbeten në subkonsciencën e tij dhe janë për gjithë jetën. A si shtuhet që mund të marrësh një fëmi, të edukosh dhe në moshën 5 ose 7 vjeqe dhe gjithmonë a i fëmi më dë dëmbetet i yti, pa vërsi se mund ketë të ketë prindër të tjerë ose mund të rritet në një ambjent tjetër. Pra ndaj, duhet të bëjmë kujdes në edukimin e fëmive. Por, duhet dim dhe diçka tjetër që edukimin e fëmive nuk është vetëm në të mirën e prindit, pra që a i ka një fëmi të bindur dhe nuk i kërën probleme, po është rratë të mirën e vetë fëmijës, si thot i urti Solomon, Solomonë, vitet e desate do të shumohen. Pra, që a, fëmija i edukuar pa tjetër do bëjë për para, a i do të jetë i kujdeshëm, do ga bojë më pak në jetë, kjo do të i kryoj ati mundësi për pasur një jetë gjatësi, por në mënyrve qanë jetë me kualitet, me bekim. Uh, kjo fjallë urt nga kujton uh, porosin që Zoti i dha popullit Izraelit të dekalogu uh, Nderon nën e bab që të kesh jetë të gjatë në bidhe. Por, uh, të dashur më kryshin në si prinder, duhet pa të e dukojnë fëmi tanë, uh, jo vetëm me një edukat morale, por me gjitha të dukojnë me frikën e përëndisë, si që kemi thënë është fidhimi i diturisë, Por edukimi nuk bëhet thjesht vetëm me fjalë, por bëhet me shembull. Është shumë e rëndësishme kjo, sepse fëmijët më tepër kuptojnë, mësojnë nga shembulli i prindit. Dim që fëmijët quhen edhe pasqyra e prindit, pra ai imiton prindin. Dhe ë uh, nuk ka kuptim që një prind për shemb ti thotë fëmijës ti mos gënje, kur fëmia dëgjojnë që prindi gënjen, ose ti thotë fëmijës që mos shaj, kur prindi shan mallkon ë, pra në sy të fëmijë. Patjetër që pavarësisht se fëmia ndoshta nga frika mund të bëjë një bindje, por ai brenda vetes tij do krijojë një dyshim të fjalës së prindit dhe ë do sidhen në formë hipokrite dhe kur ai fitojë një personalitet, do shfaqë veten e tij ashtu siç pa tek prindi i tij. Mos u çudisni për këtë, ja do t'ju tregoj një shembull. Thuhet se njëherë një një prind, një baba, a, kishte dëshirë ose qef, mund themi, që çdo mëngjes pinte nga një got, ndaj shkonte uh, nga shtëpia te klubi dhe uh, e bënte këtë si një ritë të përditshëm. Një ditë ra dhe bor dhe patjetër që dhe gjurmët që linte ky baba, ky print për të vajtur te klubi uh, mbetën uh, dhe a i këtë u kokën brapa dhe pa djalin e ti që po i shkonte nga pas. Dhe pëtë, mor birta, ku për shkonë? ja unë për ndjekë gjurëmët e tua. Pa tjetër që gjurëmët e babajt të qonin drejt lokalit, drejt klubit, dhe kështu që uh, nuk do kalon të shumë dhe a i fmi do bëjë njësoj si babajt ti një njëri që i përqen alkoli një alkoholist. Pra ndaj, uh, shëmbulli që ne lem të këfëmijet mbet në të kata dhe ata imitojnë dhe ne do të shikojmë të fmi tanë atë të qfarë kemi bërë. Kështu që edukimi është shumë i rëndësishëm jo thjesht vetëm me fjalë, por edukimi është me sjellje, me mënyrën se si ne i përjetojmë ë dhe se si reagojmë tek fëmijët tanë. Prandaj të dashur më Krishtin bëni kujdes me mënyrën se si ne a, si prindër kemi përgjegjësi për të edukuar fëmijët, bëjeni këtë edukim që në moshën fëminore ë dhe aq më tepër jo vetëm me fjalë, por dhe me sjedhe. Për të mirën si prinderve, por në mënyrë të veçan të fëmive të cilët ata nga një edukimi mirë, nga një sjedhe mirë, do kënë jetë gjatë dhe të bekuar. Mendoj që këtu të ambyllim dhe takimi, për sot për takuar në takimi në ashëm, dhe ratere miru pafsh.